Ndonse në formën e një dhurate nga Emiratet e Bashkuara, mbritja dje 10.000 dozave të vaksinës ruse Sputnik 5 ishte shenja e qartë se Shqipëria ka vendosur të hapet dhe ndaj vaksinave të tjera në qarkullim, qasja ndaj të cilave mund të rezultojë më lehtë se sa ndaj atyre që janë miratuar tani më nga agjencitë amerikane dhe europiane. Tashmë që kemi mjaftueshëm evidencë shkencore, tashmë që kemi mjaftueshëm të dhëna dhe publikime pra shkencore për sa i përket vaksinave që qarkullojnë në botë, qarkullojnë në vende europiane dhe në vende tjera, është e nevojshme që të kemi mundësi pra të diversifikojmë pikërisht portofolin e vaksinave në mënyrë që ne të kemi akses të shpejt në këto vaksina në mënyrë që të vijojmë me vaksinimin e popullatës. Deri më tani, kontratat me Pfizerin apo ajo përmes instrumentit COVAX lejoj një furnizim të kufizuar për disa 10.000 dozash. Ndërkohë që, si pas ministrës Manasiliu, janë marrë masa që strukturat shëndetësore të jenë gati që... Në momentin që të vi dhe të filloj për vaksinimi masiv, ne të kemi mundësi pra të aplikojmë deri mbi 10, 12, deri 15.000 vaksinime në ditë. Me gjas autoritetet janë duke biseduar për tërheqjen e një sasie të madhe që do të lejonte një vaksinim në përmasa të tilla dhe këto bisedime siç bëri të ditur zonja Manasiliu duket se janë në fazën përmbyllëse. Ky akt normativ që ne pra do të miratojmë sot është një tjetër hapra drejt sigurimit të vaksinave të sigurta dhe drejt finalizimit të negociatave të kaq shumë pritura për të siguruar vaksinimin e popullatës. Deri më tani në vend kanë mbërritur 90.000 doza vaksinash për të cilave janë përdorur mbi 50.000 në një proces që ka përfshirë personeli shëndetësor, të moshuarit mbi 80 vjeç, mësuesit apo dhe pedagogët e universiteteve. Procesi i vaksinimit shihet si përgjigja më efektshme kundër koronavirusit. Në javën e fundit, nga 16 deri 22 mars, situata në Shqipëri ka njohur një përmirësim të dukshëm me një ulje të rasteve të reja, viktimave apo dhe shtrimeve në spitale. Për Zërin e Amerikës, Armand Mero, Tiranë.